E pyetjen me specë këtë radhë e bën bashkëpunëtori im me Benjat. Wow, wow, wow. Por Zeko. Wow, e shkreta unë. Ruaj, ishe egër. E pranon orarin. Me që punon edhe si model, ke filluar edhe këtë karierë. Po nesër, e dashura jote, bon qa foto, seksi. Ti, do të pranosh? Seksi, lingeri, topless. Do të lesh? Benjata, ma ke modifiku pytje. Jo, këshu ishe pytja. Pytja është, ledzoj mirë? Qopse, dashura jote. Ledzoj mirë, se më shkatrove. Jem suke të kitak ati që të rëzë velit. Jo, këshu ishe pytja, ma nush. Me që merësh me modo, një atë rezek shumë, do e kishe problem që dashura jote të dilë të toples. A, pra, kjo është pytja, është ndryshe nga e që pëthojnë ti. Ja, seksi, lingeri. Ja, po e kështë. Po, e për një quni. Unë po e zbuqa e qikë pytja. Jo, që se ke problem, apo... Ja, shumë e thjesht, në momentin që i pëlqen dhe e ka pasion dhe mendon që ndjetë realizuar dhe shpre vetëm, edhe në këtë format, pa tjede që po. Kam gabuar fjumë atere. Ua, sa kam lanë asjerë, asjerë. Atere, për pak, Benjata do bëjë pytje pas 5 për Gjani Shqerën. Pas 5. Pas 5. Pas 5. Pas 5. I pise shfundi kampionati, s'kan që flasin për futbolta. Se i rinarë me këshu, dhe më thënë. Atere, ku ston në Turqi, unë kam që të bëjë me spec. Ku ston në Turqi, edhe shikon vajza në bikini, si marin djelin, ti e ke përdorë nga njerë punën tate për ti nga cmuar? Po jo, se unë zakonisht kur shkoj në Turqi, shkoj me yjet e Shqipëris, një nga këto ka qënë dhe një Benjata, Benjata, si të kado. U bashkë të gjiu? Dhe zakonisht do më thënë, lakmojnë Turqit pjesën tonë si. Për punë, për punë. Unë ergjira edhe Gjani kemi shkuar bashkë. Që duke qënë se më lakmojnë pjesa tjetër edhe ne përfajsojnë një shumë. Një për mos të humbur, ngrohë për motorët me Benjatën dhe një për fundit i Alesa Gjallë. Endi Tufa, një për ma...